Mety do tiem druże. Më dëgjo, ti them këto fjalë në një periudhë më të mirë të jetës time. Vërtet, në periudhën që kur jam mirë, vërtet. Dhe kam kuptuar kaq shumë gjëra. Në periudhën kur më në fund po e njoh lumturinë me sytë e vërtetë saj. Në këtë kohë, jeta ime është plotë. Kam kaq shumë gjëra që më pëlqejnë rreth vetes, që më tërheqin. Jam shumë mirë pa ty. Dhe jeta ime si një person i vetmuar është e mrekullueshme. Po, është vërtet kështu. Të lutem, zemër e di që duke të thënë këto fjalë, mbase nuk tingëllon pa keq, po të lutem ki pak durim. Unë të kërkoj të rrish me mua, jo sepse pa ty ndihem jo i lumtur. Jo. Do t'isha egoist, do t'isha nevojtar dhe shumë interesuar për lumturinë time dhe ti do t'ishe shpëtimi im, po? Por unë të kërkoj të jesh me mua, sepse në këtë moment jeta ime është e mrekullueshme. Por, dëgjo me vëmendje, por me ty do të jetë akoma më shumë. Po, nëse unë do t'isha duke jetuar një jetë boshe, për shembull, ta zem të pavlerë, të mirushme, a do të pëlqente ty që t'ishe ti alternativë kundër asgjeje, boshllëkut, trishtimit? Sa më mirë të ndihesh i vetëm, aq më shumë vlerë ka personi që kërkon të kesh pranë. Ti jo shpresoj të më kuptosh, Duhet ta kuptosh drejt këtë që po të them. Unë jam mirë i vetëm. Por që kur të kam njohë ty, më duket sikur në çdo fjalë që them, ekziston një shkronjë nga emri yt, sepse në fund fundit të çdo diskutimi, më çfaqesh gjithmonë ti në mendje. Po, kam mësuar të dua veten time, por e di që ti do të më detyrosh. Ti jem akoma më i vëmendshëm me gjërat që bëj. Ti jem i denjë për dashurinë që ndjej për ty. Nga tani, për shembull, unë dua ta zhvesh veten nga çdo mbrojtje, nga çdo armaturë, nga çdo krenari, sepse jo vetëm që jam i dashuruar me ty, por unë të dua. Gjë, edhe për këtë jam i sigurt. Zemër, në fjalën të dua ka gjithmonë dashuri, por jo në çdo dashuri ka gjithmonë të dua. E unë të dua, ashtu siç nuk kam dashur asnjë tjetër më parë. Të duash, zemër.